edhe pensionistët të hynë në këtë, në këtë mozaik dhe edhe pensionistët të marrin një përfitim më shumë nga ekonomia që rritet. Dhe prandaj ne po përgatitemi, po bëjmë të gjitha llogaritjet me kujdes, sepse nëse do të rrisim bonusin në fund vitit, për shembull, se tani që të flasi një pensionist është në të gjithë drejtën e tij, por kur dëgjoj që flasin ata që i thoshin pensionistëve do t'ju japim një gjel për vit 3, që ishte në fakt një gjysma gjel, dhe thonë tani do t'i bëjmë pensionet kaq, do t'i bëjmë pensionet aq, është për të vënduar në kokë. Ne e bëm bonusin, e rritëm bonusin dhe e bëm 5.000 lek treja ose 50 euro për pension. Për çdo pensionist, jo një bonus për gjyshin dhe gjyshen bashkë, po të ndarë. Tani, ne po përgatitemi të bëjmë një bonus tjetër të ri, që tjetë një bonus i përvitshëm dhe tjetë naturisht më i lartë se ky që është, ndryshe për çfarë diskutojmë. Por, ky është hapi i parë dhe do tjetë i me një hershëm dhe do tjetë i përhershëm. Pra, nuk është bonus, hajtë përbëjmë të vit, pasaj shikojmë vitin tjetër. Është një fond që ne do alëm më njanë në gjdo budget për pensionistët. E dyta, po bëjmë dhe projekcionet për të filluar një rritje graduale të pensioneve brënda mandatit të ardhshëm. E treta, jemi duke punuar edhe për një tjetër mas, që do të kërkoj pak kohë për ta kalibruar, që të lidhim pensionistët me rritjen ekonomike të drejtë për drejtë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ju i dëgjoni, Shqipëria pati 3% rritje ekonomike, 3.2, 4%, 4.6, 2.8, nuk ka rëndësi. Rritja ekonomike vjetore parashikohet. Bëhet një parashikim. Dhe mbi bazën e atij parashikimi ndërtohet gjithë buxheti. Pra, do kemi këto investime, do kemi këto të ardhura nga taksat, do bëjmë këto punë mbi bazën e kësaj rritje ekonomike. Dhe prandaj do vëmë këtë buxhet. Ne duam që çdo gjë që rritet për te i parashikimit, dhe zakonisht në pjesën më të madhe rritja shkon, ne parashikojmë, le të themi, 3.5, shkon 3.7, ne parashikojmë 3.3, shkon 3.5, pra në çdo pjesë që rritet mbi parashikimin, ne duam ta lidhim me pensionistët. Dhe themi këtë do e marrin pensionistët. Çfarë del mbi parashikimin? Kjo do të ishte, ka disa vende që e kanë bërë dhe ne po i studiojmë. Kjo pastaj do të ishte qeshia mbitore, besoj unë, për këtë fazë. Sepse e përsëris, ne duam që çdo gjë që do të bëjmë sot të qëndrojë aty për herë. Jo e bëjmë sot, pastaj nesër e ulim, pastaj pas nesër e harrojmë që e bëm. Dhe e fundit që kam është që dy gjëra janë të rëndësishme për mua të paktën, më shumë se të gjitha të tjerat, për mandatin tonë të katërt. E para është antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, e dyta është lehtësimi sa më i madh i frymarrjes së pensionistëve, që Shqipëria në Bashkimin Evropian mos jetë vetëm Shqipëria e të gjithë të tjerëve që janë në moshën aktive me mundësi më të mëdha, po të jetë Shqipëria ku pensionistët e fillojnë ditën më të buzëqeshur.
Antarësimi i Bashkimit Evropian dhe rritja e pensioneve janë dy objektivat themelor të mandatit 4. Dhe për këtë mos keni as më të vogël dyshim. E kam pritur me shumë padurim, po më është dashur shumë durim që të vi dita si sot që ne diskutojmë së bashku për disa hapa konkret për pensionet. Nuk e kemi pasur mundësinë të bëjmë më parë. Dhe nuk do të na e kishte lejuar me drejt asnjë institucion financiar ndërkombëtar. Sepse do të ishte ekspozuar Shqipëria në një formë shumë të rrezikshme edhe për kreditorët, edhe për tregjet financiare etj. Etj. Sot jemi në kushtet kur ne mund t'ju shohim syet, ju themi plot gojën që këtë vit të ri ju do buzëqeshni më shumë se çdo vit të ri më parë. Tani buzëqeshja nuk ka fund, nuk diskutohet, por sidoqoftë të buzëqesh më shumë sot se dje është një përparim i rëndësishëm. Më kishte çuar Belinda përpara se të vija këtu disa shënime nga takimet me pensionistët e Fierit. Edhe më kishte nënvizuar një pikë që është e vërtetë, shumë e vërtetë. Edhe më thoshte po si ka mundësi që vetëm Fierv e dëgjoj këtë gjë. Që nuk janë vetëm pundhënësit që bëjnë shmangje, po janë dhe punëmarrësit. Nuk janë vetëm ata që japin pagën, po janë dhe ata që pranojnë që të marrin një pagë gjysmë të bardhë dhe gjysmë të zezë që duhet të përballen me masa. Edhe unë i thash, po se në Fierë në radhë pensionistëve ka shumë që e kanë kaluar jetën aktive me laps në dorë. Se mba gjirokastritët për llogaritar, po gjirokastritët bëjnë me mend llogarinë. E kanë më të shpejtë dhe e kanë vetëm të lidhur me veten e vet. Kurse në Fierë është punuar shumë me laps për shumë aktivitete që ka pasur këtu dhe është shumë e drejtë kjo. Dhe unë ju falenderoj nga zemra për të gjitha. Për të gjitha, janë shumë që t'i numëroj, por nga ana tjetër ju them që mos e vini në dyshim as një sekond që rritja e pensioneve tuaja dhe lehtësimi i barës suaj është prioriteti i prioriteteve të çdo dite të punës time.